zajednički da mu iskažime naše to nezadovoljstvo. Bashkërisht atë tregojmë pa kënaqësinë tonë nga padrejtësitë në Maqedoni, padrejtësitë nga qeveria re e cila për gjysmë viti shkakton shumë padrejtësi dhe dëm gjithkund. Sonte jemi mbledhur këtu të gjithë ne të cilët nuk prisnim, e ndoshta ka këtu edhe pjesë për atyre të cilët prisnin shumë e më shumë nga kjo qeveri i marionetë e cila erdhi në qeveri duke mos e hequr nga goja fjalën drejtësi. Ndërsa tani për 6 muaj të gjithë ne maqedonasit, shqiptarët, turqit, serbët e të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë çdo ditë po shohim shumë padrejtësi.